Não dá mais, ó. Doce mesmo duro, né? Concorda? Câmba, ediado, escuta, reto, pit on. Estou aí, né? Faz? Nunca vi mais de câmba. Prap, dura, né? Ediata. Ela, come me dor. Tá, Pregunta. Otter. Pés. Jó. Há de um dome para que toca? Né? Pré. Otter. Pés. Jó. Vem. Tropa. Continua. Pronto. Ai, doce. Can you sketch me? I will make sure you're going to move the kitchen here. Mm-hmm. Yeah. Ela mandou essa mesa de dor. Disputa a frente, Ana. Ninguém que eu escuto com ele, Onas. Ela está assim, Dora, é, já, tu, essa muda é cópia. Dora, ela está, sabe a gente está com o suporte para a Rory de Ritola. Me, de, é. Corta, faz, faz, já, foi, é, me, três, quatro, dez, tchau. Vem, Nick, cozita-me. É bom ter trabalhado só. Juízo. Juízo. Ai, que escolha. Dino, se calhar lhe trouxe ainda zane de gerem, de tancian, de indrito, não se vê entro, e se vejo gane. Ai, bene, de cama tu fora, oi, que hoje, eu sei, sou, e mir, né, perderei a tropa, tá, mas eu não dou um grito pra, ai, bela minha, olha, tietas, Mare frum. Ellers. Så må vi kikse nå. Ni. Du. Tre. Kater. Pes. Jobs. Meine Frühe. Ja, das hat jetzt wieder nicht nur Strebskal, die das hast gar nicht. Bratze, ich probe, ich habe auch probiert, statt der Terra, ja, weiß ich nicht so. Ja, wenn du es in den Kampf, du, die Appen, ja, das ist doch anders. Ja, Dora, então, também é mais dura de ar. Deixa eu. Basta que eu. Bom. Mundo é o meu corpo que te canto.
Edhe kështu, o dhe zogun e këmë bëskëtu. O, ma letë një herë e keni këtu. Ka dole një herë. Dhe tjep bas kra. Mundet i me shku me dorë ma poshtë, nësë është ma letë, njerë. Mi dritu kra. Ose mundet një ma lartë. Ose kap një dhe zërgën e kombe. Edhe rritu, një, dy, tre, katër, pes, gjatë, dhe. Ashtir, s'ka dhe provarni. Edhe nëse zrejtojtë këmba krejtë, s'ka lidhje, po të më provarni. Këmba këtu? Edhe. Më dhe më shkua poshtë. Një, dy, tre, katër, pes, gjashtë, tre. E njëjta është, vetëm me këmbë drejtë, veç për problem pak për shkërcomje, me në frymë. Mundem edhe këtu. Një, dy, tre, katër, pes, gjashtë, dhe. Shumë të mba tjetër. Në përdredhje pak ma intenzive krarurit, dhe këmba, po krarurit këtëjhet në këtë onë, në tonë këmba shkën bas krarurit. Mundën e rëtë me kakullë, mundën e aposht, qysh, Një, dy, tre, katër, pes, gjashtë, tre. Ajde, të përme dhe njerë pozitën e, katë, përshojmë. Parore, gjykshën e të prejkë në topë, parore, pashtu. A ke një rypa apër? Shkoj shrien për para. Rypa apër a ke një? Ta provojmë edhe pak vesh një ushtrim, vesh pak ta sfidojmë krahore, edhe pak këmbë. Shtrihemi. Shkë këmbë gjatë, lartë. Hajtë njërë vëqë me një dëndorë,
e kapim. Edhe në marrëpjen. Në vendosim këm. Edhe me shkum këtë sistem. Ta shkëtu është në pytje kraro. Në tonë drejt. Edhe bëjmë. Si u shtrim. E tërhesim prapë për më lartë. A dhe pak me këmbën tjetër. Dhe një dhe me dorë. Ose vendosim. Qashtë, provo një në këmbë. E shone. Ose dy durt e hapne. Edhe prap, e shoni, këmbash në të prapa, bashkime, në një dhim, prap, edhe këtheni. Hajde dy këmbët. Edhe këtheni. Ajde prap. Këtheni. Ta më lejme për u dhe shpi më rrëtë që. Edhe këthejnë. Shani. Shreni shpind. Kapi një këmbët. Kësë të rafi martëre, ki këmbët kadetja. Ajde shumë dhe hatë nga ndekë në rejë, masaj. Është në pak duhet krapë, e pjesë e për me. Në e të aspa. Po,
se abaçando só e a escolher o que eu penso. Há Deus estranho quando é? Olha quando se troca uma hora com o menino. Portanto, irmão. Portanto, irmão. Já dito nos postos. Praticado um combate. E terei com cabeça já, estrangou. Já está de jogo, ele que teve na cozinha, tanto ele estoura. Eu estou a espingar no truque. Namastê. Vale a minderet. Se pondini, se ne. Bina, il canzonina. Mirorta, Mirjana, ski goj, Mirjana. Për mu pak e intenzive, së dhe pilates sot kom pos për kra, me laste. E baje gjitha shpindin djegi për dhe ma shumë, po mirë. Falite se, sa ma shumë shtrona, ato vesh lirohën. Ma po, të ndite sot e kena pos ato në pilates me laste për këtë pjesë. E rëndësishme, krarori, gjykë si pjesa si për me shpinë, janë kretë pjesët e kanë rëndësin e vetë, lidhen me frimarje, lidhen dhe më tonë lironë, muskët të pjesëve për qëndrimit që të mirë, telefona, kompjutera që për qëndrojnë gjatë, dhe më tonë është një klasë shumë e mirë, ka qenë dështë ta pak me përdredhje ma intenzive, për shkak që... Regu për muke, për muve spoga që roke! Po, jeshtë e shpinë, dhe zëmë thëmë pak më sfidu me përmes përdredhjeve dhe përmes përqëndrimit, e pak balansë ka posë në këtë kjozë. Shumë i dole për neve që punojmë zyre, që jena pjekë që pavarëse shqipën vetës rekë që shtu që si bënë 10 sekonda, pra këtë e në kështu, jena pjekë dhe më thëmë gërbaftë, e këtu shumë të mira se për ta shtimë në kryë që o që shtu e ki pozitë, nuk e ki që ashtu. Ja vjen betishëm të imponu, dhe më thonë, qëndrimi. Shka shëllë në këtë nëzëmetën dhe drejtojsh. Edhe këtë format, që janë këtë edhe në zyre, edhe meditimi. Meditimi, pranajama dhe yoga jenë ne. Jenë pa mdojshme, ata që mere me yoga, pa meditim. Pra, e ditë mirë sistemin e pranajama, se që shë funksionan, nuk shkanë. Jenë harmoni njëna me tjetërën, si shpirti, mendja dhe trupi që unifikohen në ne. Edhe jetë të bëthonë thejbi të njoga. Për të ta edhe këj kursi që ka ofru Justini, Goqi, është një kurs perfekt që e fajnderojnë shumë. Unë edhe veqim të e përcidhë, ka edhe meditus që meditojnë edhe disa sende elementare, dhe shka nuk i kam parasur. Gjithë mund mësojmë, gjithë ku diqka.
ndoshta vlet në shumë meditusëm, shumë gjana ndryshme tjera dhe këtu në yoga, në këtu në bazike meditime që më thënë, po gjithmonë nga dikush kime marrë ka një element. Gjithmonë një që ndrën paktën të une fjalla, unë nuk e di atë që nuk e di. Gjithmonë ke për të mësur diçka të re. Edhe në atë punë që e banë, edhe nga ju dështë të mësoj, dështë edhe ju të performu në kapi diçka ose asi, ose në stop është studim. është një kurs shumë i mirë që ju është ofru në këtë kohë, prej mësusit Justin Goqi, më tonë ka qenë faljas që dy apë që e ka ofruar online. Edhe kështu që na e vendosim që para prakish kjo vetë praktikohet për juve, vetë të ndini, vetë të shriti se si është sistemi frimaris që është kyç, sepse asë nuk di me marë frimë, se harojmë me marë frimë për dinamikës punëve edhe harojmë, në tonë frimaria gjithë shka dhe shka këtonë që regullimet më dhoja në organizmë. Në tonë e këni po dhe e spjegonë në vidun e parë rancinë e frimaris. Prap, në gjithë vidu tjetër, prap fillot 5 minuta ose ajo frimaria. Do më thonë përmes diafragmës, çka shkakton frymarrja përmes mushkërive në tru, çfarë emocione, nuk e dim. Shumë gjana që na nuk i dim, janë shumë dosha vogla, shkakton frymarrja e që mund të më shkaktu shumë dëme të mëdha në organizmin tonë. Momentin që kulturohet, zhvillohet frymarrja, sepse ai e shpjegoi edhe në vitin e dytë ose tretë, fëmia lind me frymarrje të rregullt në diafragmë. Pasë ande, pe goditjeve njërë, ose kushe di shka përjetimeve, që regulohet frimarja dhe atër ajo devijojmë, edhe shkojmë për mes gjoksit, ka strese, ka panika, ka ajo, në thonë, ka djersitje, natën, kushe në kushe përjeton edhe djersitje, të shda e kretë është pi programimin që të mirë gjatë frimarjes, që e bëjmë jo duhur, jo mënyrën e duhur. Pastaj, në ditën e 4 tash sët që e postova, fillon me pranajama. Më thonë 10 minuta nditje, 2 herë, ka 10 minuta, më thonë edhe e ka rolin e vetë shumë të madhë, pa pas hapit. Më thonë, janë gjërat elementare për me fillu ti pastaj me një meditim. Qëfar loj meditimi që juve ju e qenë? Transcendental, apo meditimi drejtum, om chatting, ka lloj ndryshme të meditimit, po për ato do të na flas të hënën takim në ora 21:30, mjeshtri Justin Goqi për meditimin edhe për vlerat e tij, edhe pak a shumë do të ndajmë së bashku këtë përjetim javor që kemi pas gjatë kësaj eksperiencë me duke përjetuar vetë ne ta ndjejmë se çka kemi ndjerë edhe qëfar do pyetje që keni ose diçka lirisht mundeni më thonë. Na sot pra e patëm këto, edhe së shkun minutat, Dylan i bjen së dështë e framte, apo? Po. Dylan, nëse do ne mbajmë Dylan, mbajmë Yin Yoga, ju keni kërku një njohët këtë Yin Yoga, edhe mbajmë Yin Yoga Dylan, me do postura ndryshe, pastaj tanën jemi me Justinin, do të thonë tanë nuk mbajnë yoga fare. Okay. Se shkon diskutimi, pastaj mundet me pas pyetje ose diçka, dhe kështu që dy seancat do t'i ofrohen Justinit për meditimin, për vjerat e meditimit, sepse ka rëndësi shumë të madhe, edhe ata që dojnë me vazhdu me yoga, sidomos për trainer, ka rëndësi shumë të madhe, për ata le t'jenë prezent gjithsesi. Sidomos meditimi, yoga, pranaja, t'jenë fejtin. Të dëve praveni kishë postu, por online, për UTTT, mundin me kontaktu dhe dhe për me marë pjesë, që të bratu të rëvëtor, për fleksibilitet. Edhe të regoj aty dhe rancinë e fleksibilitet në trotë, që që ose mundin edhe tash online me marë pjesë, edhe mu informu për detaje tjera, ose kur bjën të ose edhe ku vjen prap vazhdan, 30 orë keni të kryme. Dhe se kjo shkan, 50 orë, 100 orë, 200 orë, dhe 500 orë, sa ti dënë? Minimalja 200, sa e dhjone, minimalja 200 është.
Po, minimalja, pasaj është këndin 500, dhe më thonë, shumë ma, ma, ma të avancume. Këj ka deri, dhe më thonë, 200-500, që është trainer. Shtu që... Unë bëllë kja. A e një gjithë. Po marru që t'jo me internet, në kopi të dhe ku që në ato ikë që t'jo. E, ka daj, unë e se kom edhe për mes telefoni përshka kamerës, herë po kam probleme, herë jo, herë her, që po ndodhin këto. Ata ti me 18 bjen me hapë së studion, apo? Nuk e dija, është në fazën e dytë, a kush në dje një? Jo, me një qërëshor ti e kim doket. Palestra, sportive, thot me një. Me një qërëshor. Me tre vëtë një. A një s'ko ka shumë, më dhe dhe dhe. Po rjeti shumë i keqë, a? Po ndijet. U bloku krejt arta. Po shkak se këtu sporte, ja, po ndijet. E tash? Ta, tash po. Tash po. Shumë A po ndijet nash tash? Po, po, në në zone. Po e stash po. Po edhe unë e kom besu që në fazin e tretë, shka ka lidhje këtu me sportin. Super, dhe du të kemi disa regula që nese, unë e kom sallë regula dhe, po du të jetë një distancë, plus aerosia shumë e mirë, kvadritare shumë të mëdhaja, nëse dhe aerosia, po edhe du të bëjmë shumë shpesh edhe në aty. Nuk ka shumë, nuk ka pajisje, që për fërë është diçka e mrekullueshme, me shfrizu këtë po. Më thonë e kemi edhe Dejnora në dritë, në në park, dhe ta me ndëshmira se e ka milion surpriz tja bëj. Dështë da i bëjmë dhe gjatë, po shqyqojmë atë në bësë që shpo, më sme ka këtu probleme me... Po gjithë si, do t'i mbajmë natyrë dhe atë vende që i këmë përzirë. Okej. Okay. Shumë, shumë, shumë të mira. Të që... Na ritakohemi të dilën me yoga, knaqemi pak, relax muzik, jen yoga, do t'i zjedhë disa posturat mira, pastaj të hënën, edhe që është t'i interesu, mundet një të regu që si mund të mbynë mailat, në tajem, edhe mund të më të regoni për çka do të jetë post grupit, do të thonë çfarë do të keni ose përmes Messengerit. Se nuk vëdi që ka është tonë, mirë, që unë si posh juve. Edhe ma lindën e për desin shumë, se më shkrujt i mbranë, përshka kë majtë ramanit, të agjerojnë, do të thonë këtë ditë edhe e kanë të thonë dhe gjysë. Pak ma shtirë është na që agjerojmë, unë përveti po ha shumë letë, kur pe kry jogën ta një pjani si ta ma bukës, se pak problem, me një herë po nga ka, me thonë, që agjeroj me pak problem. Se edhe Nora së mundet me hi ku ka të anku për momentin, po në... Nora, në shërë tash, kur i pësëm video që a kemi online, se po ndodhi nuk e di pse, ose se kam bush telefonin, se po më shkruun edhe administratori këtu për mes telefonit. Se nuk ka bateri ose diçka, është po i pak ajo. Aty e telefoni, aty duhet me kërë. Por gjithë se si stanca o kompletua, varë këtu më pakarisht, edhe dhe pata, po në ahupi, dhe përse të Majlinda ishim, Cili vidu të ka dhe shumë tërë që i kom taku, kanë lupa adresa që do më thonë, nuk po dojmë e qenë online, por po dojmë i praktiku, do më thonë, ato që ka ju konvenon për këtëmve, i zgjedhin vetë, sepse kemë ka prej hapa yoga, prej
e qafë me, po do të thonë pasat për zgjedh vetë edhe do të më ushtru. Kështu që edhe Majlinda ta përshëndesim. Tonte. Kreti përshëndesim, ata që janë me neve, ata që janë me neve, ata që do të jenë me neve, kreti përshëndesim. Ajer. Për që afoj shumë. Atër, deri dile. Jeni të prekullushem edhe diçka dritoni në falinderoj shumë, se erën e kalion më nuk e ka nuk. Dritoni o thonë, këmë ditën të konë rrugov, që të pojmë një ditë, dhe përdo pësat lirot nga kjo situatë, ose fillojmë studio, dhe bashkarisht si grupë, një të ta diskutojmë edhe të shkojmë rrugov bashkarisht, ecje medituse, meditim, yoga, përgatisim vetë diçka, bojmë të përton të aktohemi pak atje, falenderojmë shumë, shumë, shumë dritanin për këtë ofert. Falenderit dritanë se s'kam dë gjumi një... Falenderit familja Shola! Që do t'jemi dhe në rrugovë përveç këto. A presi shumë të mira. Kismet, kismet. Ju përshëndes, ju rë një mbrami shumë të mirë, kënaqeni, nesër vikend mirë dhe shihemi të dielën ndërsa të hanim në takim. Natën e mirë e ju përqafoj. Natën. Natën e mirë. Natën. Natën.